Jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se thash do të flasim për reformën në drejtësi në Shqipëri. E di që është ditë pushimi, por ditët e fundit ka qenë kryefjalë. Në fakt jo ditët e fundit, por ka disa vite që flasim pafund për reformën në drejtësi. Me mua në studio është bashkuar Erninda Skëndaj, që është kryetare e Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Përshëndetje në mëngjes. Shumë kënaqësi që jeni me mua në 7:05 në këtë ditë pushimi për të folur për çështje kaq të rënda. Është kënaqësi si gjithmonë. Si po shkon procesi deri tani? Procesi u bë rreth gati 2 vite që është implementuar ose është hartuar kuadri ligjor për reformën në sistemin e drejtësisë, edhe kryefjala e diskursit publik është vetëm procesi vettingut, por nuk është vetëm ky proces në fakt. Ka dhe shumë institucione të reja të cilat do duhet ishin ngritur dhe kanë krijuar me efektin domino ngërçë në funksionimin e gjykatës lartë, gjykatës kushtetuese. Po megjithatë të ndalemi tek vettingu, sepse ai padyshim që ka interes për qytetarët. Dhe ka pasur edhe efekt shumë të madh. Ndoshta nuk e prisnim në fillim që do të kishte kaq shumë koka të prera gjatë rrugës? Nuk pritej, edhe pse mua nuk më pëlqen që t'i quajmë koka të prera, sido që tjetë ata janë gjyqtar, prokuror, të cilët tek e fundit janë njerëz dhe kanë dhe dinjitetin e tyre njerëzor, edhe ndoshta dhe në pjesën e diskursit publik dhe mediatik do duhet të jemi pak më të kujdesshëm për t'i respektuar dhe të kemi në konsiderat që përveç të drejtës së ankimit që këta persona kanë ushtruar në kolegjin e posaçëm të apelimit, ata kanë gjithashtu të drejtën për t'u drejtuar gjykatës së Strasburgut. Derisa të shprehet edhe gjykata e Strasburgut. Imagjinoni çfarë mund të ndodhë nëse gjykata e Strasburgut për shembull konstaton që për këto subjekte ka patur cënim të së drejtës për proces të rregullt. Institucioni që ju drejtoni, zonja Skëndaj, e ka ngritur her pas here si shqetësim mungesën e transparencës. Transparenca në tërësi nga organet e vettingut, në mënyrë veçantë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe Kolegji i Posaçëm i Apelimit, mund të them që vlerësohet si pozitive. Pra ne kemi patur mundësi të shkojmë dhe nga afër të shikojmë se si po kryhet procesi vettingut. Padyshim këtu ka dhënë kontribut dhe shoqëria civile. Ne që në momentet e para të ngritjes së këtyre institucioneve, ajo që kemi kërkuar është të ketë salla ku të bëhet e mundur pjesëmarrja e publikut dhe medias me qëllim që procesi të jetë në optikën e vazhdueshme të vëzhgimit. Sa më shumë vëzhgim dhe kritika konstruktive të kemi në këtë proces, besoj aq më shumë në ndihmë i vlen vetë organeve të vettingut. Megjithatë, bashkë me Institutin e Studimeve Politike dhe 2 organizata të tjera të shoqërisë civile, ne kemi reaguar kur pati një zhvendosje të ambienteve ku zhvilloheshin seanca dëgjimore nga Pallati i Kongreseve në ambientet e godinës Komisionit Pavarur të Kualifikimit, sepse sallat ishin të vogla, nuk mundsonin pjesëmarrje shumë të gjerë të publikut, pavarësisht dëshirës shumë të mirë të stafit të personelit administrativ për të akomoduar të gjithë personat e pranishëm në sallë duke vendosur dhe karrige ekstra. Megjithatë, ky është një proces i cili nuk varet detyrimisht nga dëshira e stafit apo dhe vetë institucionit, infrastruktura është shumë e rëndësishme për të garantuar publicitet dhe mendojmë që fillojmë me hapin e duhur në këtë drejtim dhe më pas pati deri diku një regres, pavarësisht faktit që askush nuk është përjashtuar nga salla e gjykimit për ta parë procesin, por kubatura është kaq e vogël sa që mundson pjesëmarrjen e rreth 20 personave. Pra, në mënyrë automatike ti ke përjashtuar, le të themi. Ti ke përjashtuar publikun. Nuk dua të hyj në akuza politike, por një nga gjërat që është artikuluar më shumë është 2 standarde, të cilat janë paraqitur gjatë procesit të vlerësimit. E konstatoni edhe ju një gjë të tillë apo duhet presim ende për të shprehur për këtë gjë? Është një nga aspektet është vërtet më të diskutuara në publik, për gazetarët është më e thjeshtë të ndajnë konkluzione, kur je në petkun e juristit është më e vështirë për të identifikuar standardin e dyfish, sepse do duhet të argumentosh shumë mirë nga pikpamja ligjore. Por kjo ka qenë objekt i diskutimit të forumit që ne zhvilluam dje, bashkë me Institutin e Studimeve Politike dhe Fondacionin Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, ku u analizuan në mënyrë të veçantë standardi i dyfisht. Një problem për të arritur në konkluzion është rruse për këtë është që shumica vendimeve janë ankimuar në kolegjin e posaçëm të apelimit dhe ende nuk kemi një vendimmarrje nga ky komision dhe nuk mund të arrijmë në një konkluzion të prerë nëse ka standarde dyfishta. Problemi i dytë është që çdo çështje ka specifikën, individualitetin e vet, çdo çështje ka provat përkatëse. Dhe në këtë drejtim sërish është e vështirë për të ndarë mendime për standardin e dyfisht, por
Problemet që janë identifikuar dhe në raportin tonë studimor, për sa i takon standardit 2 fish, besojmë që janë një fillim i debatit ligjor lidhur me këtë çështje, është që ka patur pretendime dhe nga vëzhguesit që ne kemi angazhuar në proces, që standardi 2 fish është aplikuar në disa raste sa i takon parimit të proporcionalitetit. Për shembull, subjektet që kanë pasaktësi apo vlera pasurish jo në vlerë të konsiderueshme, shpeshherë janë penalizuar edhe për aspektet vogla të këtyre pasaktësive në deklarim, ndërkohë që ka patur subjekte që kanë patur pasurinë dhe më të konsiderueshme në vlerë. Edhe nuk kanë kaluar në një filtr kaq të... Dhe edhe ata kanë patur pasaktësi, por shpeshherë kjo është argumentuar nga komisioni që për shkaqe dhe vështirësitë natyrës objektive janë të justifikueshme dhe kanë kaluar procesin e vettingut. Pra po ju marr një shembull konkret të standardit 2 fish. Një çështje tjetër për standardin 2 fish ka të bëjë me provat e reja. Subjektet, kur janë paraqitur në seancë dëgjimore, duke parë dhe rezultatet e hetimit administrativ, kanë kërkuar prova të reja sepse kanë menduar që këto rezultate nuk e çojnë në një konkluzion të drejtë Komisioni i Pavarur të Kualifikimit. Në disa raste provat e reja janë pranuar nga komisioni, në disa raste nuk janë pranuar. Po ajo çka ne kemi vënë re që domethënë në këtë studim është që do duhet të ketë një argumentim më të mirë nga komisioni sepse nuk pranohen provat e reja të subjekteve, sepse është pjesë të drejtës për të mbrojtur, për të dëgjuar efektivisht, por dhe standardit të barazisë armëve juridike, që subjektit i japësh të gjitha mundësi të shprehet, të dëgjohet dhe të mbrohet me prova dhe me fakte konkrete në këtë proces. Lajmi i dieshëm ka qenë ai ku kryeprokuroria ka kërkuar mbledhjen e prokurorëve për zgjedhjen e 6 anëtarëve në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Një zhvillim i dieshëm në fakt që është pasqyruar sot në të gjitha gazetat, duke thënë shumë shpejt do të ngrihet KLG-ja edhe KLP-ja. Jemi vërtet në një rrugë të tillë, në një rrugë të mbar, apo edhe nëse do të ngrihet ajo rrezikon që të mos jetë funksionale? Jemi në një rrugë të mbar në aspektin procedural, pra gjyqtarët dhe prokurorët që janë kandidat për këto 2 organe kanë kaluar dhe që kanë kaluar vettingun tashmë do të kalojnë në fazën tjetër të seleksionimit, në tjetë mbledhja e përgjithshme e gjyqtarëve dhe mbledhja e përgjithshme e prokurorëve, që do të vendosë kush do të jenë 6 anëtarë gjyqtarë dhe 6 anëtarë prokurorë. Problemi ose ngërshën nga pikpamja ligjore e funksionimit të këtyre 2 institucioneve është që në ligjin për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë, ku është dhe KLG dhe KLP, janë shfuqizuar disa dispozita nga gjykata kushtetuese. Po, diku tek 6 dispozita mos gaboj, dhe prej gati më shumë se 1 viti e gjysëm, asgjë nuk po adresohet nga pikpamja e diskursit publik në institucionet ligjbërëse për nevojën që duhet të ketë për të adresuar këtë vakum ligjor, sepse nëse këto institucione ngrihen me këtë vakum ligjor që ne kemi në ligj për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese, atëherë do të ketë problematika dhe ngërçe në drejtim të funksionimit të këtyre institucioneve. Ne, si Komitet Shqiptar i Helsinkit, e kemi adresuar këtë gjë në disa reagime publike, por nuk kemi një reflektim pozitiv nga ana e institucionit ligjbërës dhe në mënyrë të veçantë nga ana e kuvendit, se përse kjo nuk është në agendën parlamentare dhe pavarësisht problematikave që mund të ketë në drejtim të dialogut publik, tu bëhet fjalë për reformën e sistemin e drejtësisë, një reformë që mori shumicën e të gjithë anëtarëve të kuvendit kur u miratua kushtetuta, atëherë pse do duhet të kemi një problem të tillë kur reforma në drejtësi kërkon sërish shumicë të cilësuar për të bërë ndryshime në ligjin. Pra, këto nene të cilat janë rrëzuar nga gjykata kushtetuese, nëse kalojnë sërish në parlament, kërkohet shumicë e cilësuar? Kërkohet shumicë e cilësuar prej 3/5. 3/5, pra kërkon patjetër një prezencë të opozitës në parlament për të votuar ato. Ndoshta kjo është arsye që kanë ngelur apo për çështje të tilla duhet kishte konsens? Nuk mundem që të kemi një shëndrim, besoj që është parlamenti që duhet të thotë se cila është arsyeja, por sido që të jetë, më thonë gjithmonë është pala tjetër që duhet shtyr procesin ose të paktën ta bëjë objekt diskutimit publik dhe ne nuk kemi dëgjuar asnjë diskutim publik, qoftë në komisionet parlamentare apo në komisionin e ligjeve, se çfarë po ndodh me ligjin organik të organeve të qeverisjes së sistemit drejtësisë. Do të hyjmë në një diskutim teknik, po kur flasim për reformën në drejtësi, ndoshta duhet ta bëjmë edhe këtë gjë. Këshilli i Emërimeve është një tjetër institucion shumë i rëndësishëm. 2 prej anëtarëve të Këshillit të Emërimeve janë ata të cilët vijnë nga gjykata kushtetuese. Aktualisht në gjykatën kushtetuese kemi vetëm kryetarin edhe Fitore Tushën, e cila është propozuar edhe në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Nëse zonja Tusha
zgjidhet nga parlamenti në krye të këtij institucioni, rrezikojmë mos të ngrim Këshillin e Emërimeve apo jo? Mund të zgjidhet edhe me pjesën tjetër me 8 anëtar të tjerë nga 9. Këshilli i Emërimeve në drejtësi mund të funksionojë me më shumë se gjysmën e anëtarëve. Pra nëse janë 9 anëtarë, mjafton të jenë 5 anëtarë që kanë kaluar procesin e vetingut dhe për momentin nuk mund të jap një statistikë sa prej anëtarëve e kanë kaluar. Dhe atëherë ky këshill është funksional. Kështu që besoj që ky është një diskutim i qartësuar dhe shumë i saktësuar në ligjin për organet e qeverisë së sistemit drejtësisë. Mjafton 5 anëtarë të jenë prezent dhe procesi vendimarrjes për të gjitha kompetencat që ka KD-ja mund të vijojnë në normalitet. Do vazhdoj sërish të bëj pyetje teknike. Anëtarët e tjerë të Këshillit të Emërimeve është nga gjykata e lartë, një anëtar nga gjykata e lartë. Kush e zgjedh anëtarin e gjykatës lartë? Anëtarin e gjykatës lartë e propozon vetë gjykata e lartë, nëse plotëson kriteret e parashikuar në ligj. Kryetari i gjykatës lartë? Sepse edhe kryetari i gjykatës lartë është ende në pikpyetje, është në proces apelimi. Është në proces apelimi, por megjithatë kjo nuk ka të bëjë me aspektin procedural të propozimit. Po, dhe më pas i kalon bëhet përzgjedhja me short e kandidatëve dhe më pas kalon procesin e vetingut. Që funksionon edhe për prokurorin dhe për gjykatën e apelit dhe për gjykatën e apelit? Propozimi që bëhet nga kryetari i gjykatës lartë nuk ka ndonjë peshë, sepse kryetari i gjykatës lartë identifikon personat që plotësojnë kriteret e parashikuara në ligj. Dhe më pas ata zgjidhen me short dhe kalojnë në sitën e vetingut. Kështu funksionon edhe për institucionet e tjera, për gjykatën e apelit, për gjykatën administrative dhe më pas, ky Këshilli i Emërimeve do të zgjedhë anëtarët e gjykatës kushtetuese, kështu do të funksionojë? Nuk do të zgjedhë, do t'i rendis, është goxha voluminoze reforma në drejtësi dhe ka shumë teknikalitete, bën renditjen e kandidatëve për anëtarë në gjykatë kushtetuese, të cilët më pas kalojnë në kuvend për vendimarrje. Dhe nëse kuvendi nuk gjen shumicën e cilësuar për 3 të 5 për të miratuar 3 kandidatët e parë të zgjedhur në listë, atëherë kandidati i parë i rankuar me pikë më të larta nga KD-ja automatikisht shpallet fitues. Pra kjo është një punë që pritet të zgjasë në kohë, edhe nëse do të ketë një vullnet të palëve për të ulur në tryezë për diskutuar edhe për të drejtim. Ndërkohë kemi çështje të shumta të cilat kanë ngelur peng, sepse kemi një gjykatë kushtetuese e cila nuk funksionon dhe një gjykatë lartë e cila funksionon me një trup të po them të përgjysmuar, po edhe të përgjysmuar nuk është sepse është shumë pak. Shoqata të ndryshme, edhe shoqata e biznesit, shoqata e ndërtuesve kanë shprehur dëshirën për të shkuar për çështje ndryshme për të drejtuar gjykatës kushtetuese, por nuk mund të marrin dot një drejtim. Si duhet të zgjidhet ky ngërsh në fakt, sepse jemi një shtet që nuk kemi institucionet më të rëndësishme të drejtësisë funksionale. Ky është një problem shumë shqetësues dhe ka qenë objekt diskutimi dhe në forumin e djeshëm, sepse ndërkohë që vëmendja le të themi mediatike, edhe publike, edhe shoqërisë civile, kryesisht është fokusuar tek rezultatet e reformës në sistemin e drejtësisë, po lihet më njanë aspekti aksesit në sistemin e drejtësisë, vonesa të cilat janë shumë shqetësuese. Imagjinoni një qytetar që ka humbur çështjen e tij në gjykatën e shkallës parë, në gjykatën e apelit dhe pret drejtësi nga gjykata e lartë. Gjykata e lartë momentalisht nuk mund të funksionojë me 3 kolegjet e saj natyrale, pra kolegjin civil, administrativ dhe kolegjin penal, dhe nuk mund të ketë një vendimarrje unifikuese sepse nuk ka anëtarët. Pra nuk mund të shkojë në vendimarrje me kolegje të bashkuara të anëtarëve të kësaj gjykate. Kështu që është shumë shqetësuese. Edhe ligji për ndihmën juridike, që është një tjetër ligj i rëndësishëm i reformës në sistemin e drejtësisë, ende nuk po zbatohet sepse nuk janë finalizuar aktet nënligjore. Pra një qytetar i cili kërkon një avokat falas dhe mund të drejtohet gjykatës sipas sistemit të ri të ndihmës juridike falas, gjykata nuk mund ta zbatojë ligjin sepse nuk ka ende aktet nënligjore. Të gjitha këto shqetësime nuk kanë një zgjidhje si me çelës, pra për të thënë që është kjo mënyra. Aktet nënligjore duhet i përgatitet Ministria e Drejtësisë. Janë në proces të finalizimit nga Ministria e Drejtësisë, por ka patur një vonesë për sa i takon afateve brenda të cilave këto akte duhet të finalizoheshin nga Ministria e Drejtësisë, kështu që kjo ka kriju pengesa. Edhe gjykata kushtetuese, shumë e rëndësishme, dhe ne si komitet shpeshherë e vëmë në lëvizje për sa i takon ligjeve të cilat cënojnë të drejtat dhe liritë e njerëzit. Nëse nuk kemi një gjykim kushtetues efektiv brenda një kohe të arsyeshme, atëherë vjet në pikpyetje ushtrimi efektiv i të drejtave dhe lirive të njerëzit. Por që pak e dën, pak e lëgjën,
pak LP, se duken kështu si postulate të përsëritura dhe të ripërsëritura, nuk mund të shkojmë drejt këtyre institucioneve. Dhe më pas flasin pasaj për BKH-n apo SPAK-un, të cilat ngrihen 2 apo 3 muaj pas ngritjes së këtyre institucioneve. Se u përfshim në detaje teknike dhe kalon edhe koha duke folur për reformën në drejtësi, por kam edhe një pyetje të fundit, zonja Skëndaj. Përse përket raportit studimor që ju keni prezantuar ditën e djeshme bashkë me Institutin e Studimeve Politike, aty është vendosur theksi tek mungesa e njohjes të reformës në drejtësi nga gazetarët, nga njerëzit e medias, në cilët janë edhe ata që bëjnë edhe urën lise midis publikut edhe institucioneve. Konstatohet një gjë e tillë, vihet re, e dalloni? Kjo ishte një nga gjetjet e Institutit për Studime Politike, shumë interesante, e konstatojmë jo vetëm mungesë të njohjes, por dhe mënyra se si bëhet mbulimi mediatik, domethënë në pjesë të rasteve ka mungesë të theksuar të profesionalizmit. Për shembull, nëse një gjyqtar shkarkohet, titulli që vendoset është gjyqtari për çështjen me profil publik, i shkarkuar dhe që nuk e ka kaluar... Prokurori çështjes Fullani. Nuk doja të përmendja në fakt raste konkrete, kështu që mendoj që ka nevojë për shumë kujdes, sepse nuk është e drejtja për cilin publikut informacionin në këtë mënyrë. Edhe publiku vet, i cili më pas do të jetë ai që do duhet të shikojë rezultatet e reformës në sistemin e drejtësisë, do duhet të informohet në mënyrë paksa më profesionale. Është e vërtetë janë çështje të natyrës teknike dhe ligjore dhe shpeshherë nuk është e thjeshtë për të kuptuar. Por gazetari beson në atë profesionalizmin e tij dhe shpeshherë me kurajon që ka mund ta transmetojë më mirë këtë proces dhe jo të bëjë dhe këtë ndahjen e kaheve midis gjyqtarëve të korruptuar apo gjyqtarëve të cilët e kalojnë me sukses, sepse mbi të gjitha është një proces që vazhdon. Nuk është thënë ende fjala e fundit. Nuk është thënë ende fjala e fundit. Unë të falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Gjithashtu edhe ditë sa më të mbarë. Edhe komplimente edhe për ngjyrat, meqense jemi sot në ditë feste. Do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe me mua në studio do të jetë pas pak Ervin Sina, do të ndryshojmë komplet temën e informacioneve dhe diskutimeve tona, sepse do të flasim për emocionet e UEFA Champions League.